Asgjë konkrete për hapjen e kufive toksor. Vendimi për i hapjen e vendkalimeve kufitare do të sillet pasi Komisioni për sëmundje infektive të bëj protokollet e duhura për hyrje dhe dalje në vend. Këtë obligim ja ka përcaktuar qeveria, prej ku thonë se nuk ka asnjë datë të propozuar se kur mund të hapen kufit. Kryeministri teknik Oliver Spasovski thot se duhet të ulet që të bisedoj dhe koordinohet me krerët e shteteve fqinje. Dhe qeveria ka obliguar Komisionin për sëmundje infektive që të përgatis protokollet dhe të caktoj kohën se kur mund të hapen kufit. A do të flasim ne me fqinjët? Po. A do të flasim me shtetet e bashkimit Evropian? Po. Sepse një shtet as nuk mund t'i hap e as t'i mbyll kufit. E si pas zëvendës kryeministrit Bujar Osmani, hapja e kufive toksor është hap serios që parashe paralelisht edhe hapje në aeroporteve. Këtu ka më shumë aspekte, është edhe aspekt në kufi në kupton edhe hapja aeroportit. Kur të hapen gjitha kufit, hapet edhe aeroporti. Dhe kjo nën kupton tjera sfida me cilët do të ballafaqohet shteti dhe prandaj e kemi lënë që deri të premten Ministria e Shëndetësisë, Komisioni të përgatit gjitha aspektet dhe të vjen në shtab të krizës, atje do të diskutojmë dhe do marrim një vendim. Për televizionin 21 drejtori i Qendrës për Shëndet Publik Shkup Arben Ziberi, i cili është pjesë e komisionit, tha se kishin propozuar hapjen e kufive me 1 qershor, gjë që Spasovski e demantoi. Ziberi po ashtu tha se nëse hapen pikat kufitare për qytetarët e shteteve fqinje, nuk do të ketë karantinë e as testim.